Spitali i përgjithshëm në Ferizaj nga sot do të ketë edhe një shërbim të ri, por kësaj radhe bëhet fjalë për avancimin e njohurive për komunitetin shëndetësor. Është bërë aktivizimi i telemjekësisë, një projekt ky që do të mundësojë që mjekët dhe infermierët e këtushëm të ndjekin videokonferenca dhe ndërhyrje të ndryshme operative në të gjitha spitalet ku është i instaluar shërbimi i telemjekësisë. Drejtori i spitalit të përgjithshëm në Ferizaj tregon se i gjithë projekti është realizuar falë mbështetjes që ka treguar Ministria e Shëndetësisë dhe shërbimi spitalor klinik universitar. Ndërkaq është mirë pritur në mesin e punonjësve të këtij spitali si një etje e punës me zhvillime teknologjike moderne. Këtu në këtë vend apo në këtë hapsir më por ka qenë depo farmaceutike e cila nuk i ka plëcuar standardet minimale si që pom edhe më herët na depon farmaceutike e kemi zhvendosën një hapsin adekuate, ndërsa këtë hapsir e kemi adaptu ose e kemi renovu dhe kemi kriju këtë shërbim ku faktikisht edhe kemi përfitu nga ky projekt i radhës i Ministrisë Shëndetësisë dhe SHSKK-s. Është te i mirë se ordhën nga stafi mjekësor, për arsye se me telemjekësi tash e tutje do të lidhemi me të gjitha qendrat të cilet do t'i përcjellim avancimet dhe procedurat më të reja të cilet do të trajtohen ligjëratat të ndryshme, gjithashtu këtë hapsirë do të shfrytëzojmë edhe për nevojat e edukimit vazhdueshëm, qoftë ato infermiore apo të stafit të mjekëve të cilet punojnë dhe bashkëveprojnë me neve në spitalin e Ferizajt. Edhe përgjegjës të sistemit të avancuar të telemjekësisë në spitalin e përgjithshëm të Ferizajt pohojnë se tashmë sistemi është i gatshëm për qëllimin për të cilin është instaluar, ndërsa trajnimet për përforcim të njohurive ende po vazhdojnë. Kjo pajisje është komunikim me gjithë botën, është komunikim edhe mirë shembull me infermiert në vetit që dojnë me komuniku, mësë me udhëtu me vetura me gjithë tjera, mund me kontaktu për mes telemjekësis, gjithë shka. Na fillimisht mund anë nami për cilë, do më thonë një, mundet me qilu një operacion një komplikum, fillimisht na u drejtojnë një mail tonë në ta, edhe mund me po direkt operacionin që është pak ma i komplikum, apo diçka tjetër. Fillimisht, është pritur mirë, pak kena pos një huri, po flasë për veti personalisht për këta, po jena të shku të trajnu, kemi trajnime tash në rënve që është shumë me rëndësi telemjekësia. Drejtuesit e spitalit të përgjithshëm në Ferizaj shtojnë se aktivizimi i telemjekësisë do t'i ndihmoj punëtorët shëndetësore dhe në procesin e rilicencimit pa u larguar nga vendi i punës. Prandaj ka krijuar lehtësira në disa procese. Është shumë e nevojshme se tash tutje për rilicencim të çdo stafit mjekësor, qoftë infermier ose të specialistëve, konkretisht të mjekëve, për të rilicencuar mas 5 vite duhet të përmbushin pikë të caktuar si rezultat i edukimit të vazhdueshëm profesional. Andaj, me këtë rast, me telemjekësi, na do të kursejmë qoftë edhe kohën edhe mundësin për mos largimin nga spitali, kështu që me këtë shërbim, ne do të avancohemi në vazhdimësi, por pse jo, na kemi edhe një bashkëpunim të cilin do të finalizojmë në ditët e vijme me Koç University Hospital, ku edhe për cilin të arriturave apo procedurave apo protokollave të ndryshme do t'i mësojmë ose do t'i trajnojmë stafin tonë përmes kësoj sale apo këti shërbimit të telemjekësisë. Shërbimi i telemjekësisë është një projekt i cili është financuar nga Ministria e Shëndetësisë dhe Shërbimi Spitalor Klinik Universitar në Kosovë, ndërsa nuk e ka një kosto të veçantë vetëm për spitalin e Ferizajt, sepse në kuadër të projektit telemjekësia është instaluar edhe në spitalin e Vushtrisë dhe në një pjesë të qendrës klinike universitare të Kosovës. Kurse mësohet se instalimi në këto tri institucione ka kushtuar mbi 400.000 euro.